Kryetaria e Dhomës së Deputetëve të Italisë Laura Boldrini gjatë vizitës zyrtare në Tiranë ka zgjedhur të shkojë edhe te Bunkart. Boldrini e shihën nga afër me historinë e bunkerit antiatomik dhe është mahnitur nga vepra që është ndërtuar gjatë kohës së diktaturës. Kryetaria e Dhomës së Deputetëve në Itali vizitoi edhe dhomën e cila ishte bërë për ish diktatorin Enver Hoxha. Laura Boldrini ka vizituar shumicën e dhomave të cilat ishin ndërtuar për të mbrojtur kastën që drejtonte në atë kohë shtetin, ku mes tyre ishin edhe salla ku do të mblidhej kuvendi në rast se do të kishte ndonjë sulm bërthamor. E shoqëruar edhe nga ministra e Kulturës Mirela Kumbaro, Boldrini u shpreh se Bunkart është një pasuri për sa i përket fushës së turizmit. Sipas saj, me këtë vepër shumë turistë huaj kanë mundësi të njohin historinë e diktaturës. Më pas, Boldrini ka lënë edhe një shënim në librin e përshtypjeve, ku vlersoi këtë pikë turistike si ndër më të veçantat në Tiranë.